dy javë përpara i kërkova qeverisë shqiptare të dalë përpara pasojave të paevitueshme të rritjes së çmimeve, duke filluar me çmimin e karburantit, duke përdorur ato mekanizma të cilat në fakt jo vetëm lehtësojnë qytetarët, por shpërndajnë edhe padrejtësitë e kësaj qeverie gjatë këtyre 8 viteve. Kërkova eliminimin e menjëhershëm të taksës qarkullimit në vlerë 240 lekë që njihet nga populli si taksa rama. Si fillim dhe konsiderimin e lehtësimit të përkohshëm të disa prej taksave tjera si aksizës karburantit apo taksave tjera mbi naftë. Kërkova po kështu rikonsiderimin e paketës tonë për të vëzhgjuar 6% për ushqime, duke qenë që çmimi i naftës nuk ka të bëjë vetëm me ata që kanë automjete apo varen nga automjetet, por ka të bëjë me gjithçka që varet nga transporti, pra me gjithçka që ka të bëjë me bukën e përditshme dhe me shërbimet nga qytetarëve. E kam përsëritur si sot një javë të njëjtën kërkesë ku çmimi shkoi 2300 lekë. Ndërkohë ka nisur reagimi qytetar i cili ka mbështetjen tonë plot dhe ndaj këtij reagimi qytetar për ditë më radh qeveria ka bërë veshën e shurdhër, kryeministri është tallur. Jo vetëm kaq, po është përgjigjur me dhunë policore, cilën Partia Demokratike ka dënuar me forcë, është deputetët tanë janë gjendur pranë protestuesve të keq trajtuar dhe të arrestuar në komisariate, që është një praktikë e tmeshme, abuzive dhe fytyra e vërtet e një regjimi, një qeverie, një kryeministri të shkëputur nga realitetin, të shkëputur nga dhimbja e përditshme shqiptarëve. Sot dua të vendos edhe një herë theksin tek nevoja imediate për të ardhur në ndihmë njerëzve. Që njerëzit paguajnë më pak. Dhe që çmimet të mbahen në kontroll, nuk më thënë fjalët. As premtimet bosh, do duhet hedhur direkt në veprim. As nuk mjafton që topin t'ja kalosh një faktori tjetër. Kushdo qoftë ky dhe çfarëdo pjesë të përgjegjësisë apo të fajit të ketë. E lehtë të vësh fajin autoritetit të konkurrencës, e lehtë të bësh sikur po zihesh me ata që deri tje ke pasur ortak në krah. Tani është momenti të veprosh. Është akoma më e dhimbshme, po të kujtojmë se ndërkohë që çmimi i naftës rritet, rriten të ardhurat e qeverisë. Them qeverisë sepse prej kohësh nuk janë më të ardhurat e qytetarëve, se s'kthehen më të qytetarët. Skandali i incineratorëve tregoi se 430 milionë euro u përvetësuan nga një grup qeveritarësh, një grup strukturuar kriminal, për cilin ne do të çojmë shumë shpejt pa dinë. Ndaj, po jo them paraprakisht, që pavarësisht prej situatës brendshme që po kalon Partia Demokratike, subjekti i cilës është mbledhja sotme dhe procesi i reflektimit që kemi nisur, ne në asnjë moment nuk e harrojmë detyrën tonë para njerëzve. Dhe demokratët janë e do të jenë në kryet kësaj betaje për jetën e përditshme të qytetarëve, për krizën e tmerrshme që po kalojnë, aq më shumë kur ndërkohë që çmimet rriten, për shkak të sistemit taksave, qeveria shton të ardhurat dhe në vend që të shtojë ndihmën ndaj qytetarëve, shton retorikën dhe shton dhunën ndaj qytetarëve. Kjo është e papranueshme. Do të bashkë një pyetje. Edhe jo, falta mbaroj, kur të mbaroj bëni një pyetje dhe vetëm për këtë çështje. Kjo do të thotë që gjithë ato të ardhurat shtesë që ka marrë gjatë kohës që është rritur çmimi i naftës, urgjentisht i dedikoi për familjet nevojë të rreth parë. Dhe së dyti ka dy mënyra për t'i administruar situata të tilla të vështira. Jo se janë përjashtuese me njëra tjetrën, po varen nga kapacitetet e shtetit. Njëra është subvencionimi, po që mund të jetë pre shumë lehtë e praktikave korruptive, diskriminuese ose të padrejta, dhe tjetra është përpjekja për të mbajtur nën fre çmimin. Kjo nuk mund ndodh me metoda tjera përveç se duke eliminuar, siç e thash, taksën rama dhe duke pezulluar qoftë përkohësisht taksa të tjera në mënyrë që të paktën karburanti të frenohet. Le të mësojmë nga vendet e rajonit. Shikoni, Greqia, Maqedonia e Veriut urgjentisht po veprojnë. Okej, Greqia ka një standard tjetër, po Maqedonia e Veriut është e krahasueshme, si në forma, edhe në mjete, edhe me krizën që po përballet. Kosova po konsideron po kështu masat e saj. Qeveria e Shqipërisë, kryeministri shqiptar të kapur në flagrancën e 430 milion eurove nuk mund ta kalojnë lumin me dhunë policore, me censurë apo me premtime boshe. Dy javë më parë i kanë bërë thirrje. Tani jemi në mes të kësaj krize, e cila nuk dihet se çfarë pasojash të tjera mund të ketë. Ndaj, një nga propozimet që do t'i parashtroj grupit parlamentar është që të kërkoj mocion me debat, momentin më të parë të mundshëm në parlament,
për të vënë para presionit maksimal qeverinë që të lërë llafet, lërë fjalët dhe fillojë me veprat. Për çështjet e tjera, pas ndjesë grupi parlamentar. Faleminderit.